Para se taftonte Edi Ramën në zgjedhje, Ben Blushi akuzoi se ka marr peng Partinë Socialiste. Një pakic po kthehet shumic pa votim të parti. Një pakic çfarë po bën sot? Po emron kryetarët e organizatave. Po emron Kongresin. Po emron Asamblen. Po emron deputetët. Po emron qeverin. Po nxin lirin. Po ngord demokracin. Po merr peng gjithë partinë. Kush e solli Partinë Socialiste në këtë deformim? U mendoj se ka një emër. Ai quhet Edi Rama. Ditën që ai erdhi në pushtet, Partia Socialiste e Shqipërisë pushoi së qëni. Edi Rama mori një punë për ta lënë gjithë partinë pa punë. Kjo është ajo që ka ndodhur në 30. Zgjedhjet në Partinë Socialiste po pengohen për të vërtetuar të kundërtën, ka vetëm një mënyrë, thot Ben Blushi. Nëse duam, provojmë se kush është shumica dhe kush është pakica. Ka vetëm një rrugë. Zgjedhje, zgjedhje dhe vetëm zgjedhje. I bindur se nuk është vetëm, Ben Blushi është i vendosur të shkojë deri në fund betejës së tij. Refuzon çdo zgjidhje të imponuar. Po unë do luftoj deri në fund që Partia Socialiste e Shqipërisë, që Shqipëria dhe partia mos jenë kështu si janë. Dhe si kanë qenë, edhe ky sigurisht ju garantoj, nuk ka për të qenë një opinion. Ky është dhe do jetë një fakt. Unë jam i gatshëm të njoh dhe të pranoj çdo zgjidhje që bëron nga zgjedhjet, po nuk do njoh dhe nuk do pranoj asnjë zgjidhje që imponohet se partia pas zgjedhje. Unë dua të mbetem sigurisht njëri nga ju. Dua të jem pjesë e Partisë Socialiste. Dua të jem me ju, edhe dua të jem gjithë bashkë për Shqipërinë. Kohët e fundit Ben Blushi ka dalapur kundër mënyrës se si Edi Rama po drejton Partinë Socialiste dhe si po qeveris vendin.